Autoritetet shqiptare po e drejtojnë qytetarëve të mos zgjedhin rrugë të paligjshme emigrimi dhe kërkimit të azilit në vende të ndryshme perëndimore dhe sidomos në Gjermani. Zëvendës Ministrja e Punëve të Brendshme, Lona Gjebreu, ka bërë apel qytetarëve të mos udhtojnë me qëllim kërkim azili në Gjermani. Mundësia për të përfituar azil nuk ekziston në këtë vend, kanë deklaruar autoritetet gjermane dhe qytetarë shqiptar nuk duhet të harxhojnë para për të emigruar, deklaroi Gjebrea. Dhe të doja të bëja edhe një apel të për qytetarët shqiptar për atë që të mos ndërmarrin asnjë aventurë pikërisht për të kërkuar azil, pasi kjo mundësi nuk ekziston. Është bërë shumë e qartë nga autoritetet gjermane, po ashtu dhe nga autoritetet shqiptare. Të gjithë qytetarët do të kthehen. Kemi tashmë dy avion të cilët kanë riadhësuar disa nga qytetarët shqiptarë dhe do të vazhdojmë me 5 të tilla gjatë muajit gusht. Zëvendës Ministrja e Brendshme inspektoi pikalimin kufitar të KKV-s, ku bisedoi me drejtuesit rajonal të kufirit të Gjirokastrës dhe të Sarandës dhe u informua prej tyre mbi mbarvajtjen e lëvizjes në kufi. Masat e kontrollit janë shtuar, deklaroi zonja Gjebrea, dhe sipas saj, çdo qytetar shqiptar që nuk respekton rregullat do të përballet me refuzimin e lëvizjes në kufi. Ne jemi duke bashkëpunuar dhe duke diskutuar intensivisht me autoritetet përkatëse dhe ajo që është e qartë është që qytetarët shqiptar nuk kanë mundësi azili në Gjermani. Zëvendës Ministrja e Brendshme premtoi edhe një angazhim të gjithë strukturave policore, sidomos për të goditur rrjetet e trafikut të emigrantëve të paligjshëm. Ajo deklaroi se katër agjenci turistike ja denoncuan në prokurori për udhëtimet e paligjshme të emigrantëve. Nuk është vetëm policia kufitare më vigjilente, por e gjithë strukturat e policisë për të goditur të gjitha ato persona apo grupe të cilët abuzojnë me qytetarë shqiptarë, sikurse theksova, duke joshur për të kaluar dhe duke ofruar, duke premtuar gjëra të cilat nuk janë të vërteta dhe nuk janë të mundshme. Autoritetet shqiptare janë vënë kohët e fundit në presion nga shteti gjerman për numrin e lartë të azil kërkuesve shqiptar në këtë vend. Numri i qytetarëve shqiptar u rrit ndjeshëm muajt e fundit dhe sidomos nga disa zona të përqendruara të Shqipërisë, përfshirë rajonet veriore dhe jugore. Në pikën e KKV-s është vendosur dhe një mision gjerman policor i cili pritet të qëndrojë për 2 muaj për të intervistuar në raste të veçanta shtetas shqiptar që kanë rekorde paraqësisht në Gjermani dhe për t'u refuzuar që në Shqipëri lëvizjen e tyre drejt vendeve kufitare. Për zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.